është ndodhë me dosjet, por dhe fatin e tre të arrestuarve, na i thot tani Jerola Ziaj, kolegja jon e cila në raporton nga Vlora. Jerola, mirëmëngjes. Çfarë mund themi për dosjet e vjedhura dhe pse pikërisht ishin ato të përzgjedhura në atë lëmë të madh dosjesh? Jo, përshëndes, në fakt, ashtu si kurse kemi theksuar edhe gjatë raportimeve të mëhershme sa i takon vjedhjes disa dosjeve në zyrën e mbrojtjes dhe administrimit të tokave në Këshillin e Qarkut të Vlorës. Në fakt, dosjet të cilat i takojnë territorit të Himarës edhe konkretisht të fshatrave Dhërmi, Vunoa apo Jal, që kanë edhe interesa shumë të mëdha sa i përket shtrirjes në territor bregdetar, nuk janë të administruara nga agjencia shtetërore e kadastrës. Kjo për shkak të faktit që në brendësi të këtyre dosjeve janë gjetur mbi vendosje dokumente të korrigjuar të AMTP-ve, por edhe problematika sa i takon vërtetësisë të dokumentave e përpasoj nuk janë administruar, pra nuk janë hedhur në sistemet digjitale të agjencisë shtetërore të kadastrës. Këto dosje gjenden pikërisht në Këshillin e Qarkut, aty ku në drejtorinë në të cilën është hyrë dy ditë më parë për të vjedhur dhe dy prej tyre. Në të vërtetë, ngjarja e ditës së sotme, e cila lidhet me shoqërimin dhe arrestimin në fakt të drejtorit të drejtorisë të administrimit dhe mbrojtjes së tokës, zotit Bardyl Gjika, por edhe specialistit Kreshnik Mino dhe një shtetasi Spiro Duni, lidhet pikërisht me ngjarjen e ditëve më parë të vjedhjes kësaj të dosjeve pikërisht të zonës Bregdetit, pra të Dhërmiut. Të paktën sa i takon autoriteteve policore dhe raportimeve që kemi arritur të kemi deri në këto momente, mësohet se pikërisht këta shtetas kanë falsifikuar formularin 6 të një AMTP-je truallit, të regjistrimit të truallit në zonën e Dhërmiut dhe ka qenë pikërisht kjo dosje e cila është aktualisht duke u gjykuar në seancat gjyqësore në gjykatën e shkallës parë të rrethit gjyqësor të Vlorës. Përpasoj prokuroria ka kërkuar dosjen origjinale dhe kanë qenë pikërisht këta shtetas të cilët kanë inskenuar humbjen e dosjes duke pasur parasysh që dokumentat në brendësi të saj ishin të falsifikuara dhe penalitetet ligjore për ta do të të mëdha. Kjo ka qenë ngjarja e cila ka sjell edhe në inskenimin pikërisht nga punonjësit e Këshillit të Qarkut të vjedhjes së pak ditëve më parë. Përpasoj policia ka arritur të zbardhë të gjithë ngjarjen duke arrestuar pikërisht Gjikën, por edhe Minosin dhe shtetasin Spiro Duni. Sa kaq Këshilli i Qarkut të Vlorës ka marrë sot vendimin për shkarkimin e të dy këtyre punonjësve, po ashtu për tërheqje vërejtje për mos përmbajtjet masave të sigurisë sa i përket ruajtjes së arkivave. E qartë, do jetë drejtësia tani që do të vendoset për këta persona që lidhen me këtë vjedhje, por gjithashtu do jap zgjidhje një prej problematikave të kahershme në qarkun e Vlorës. Jerola, faleminderit.